A skavdeka je akoma. A kuftes. Kuftesa je pa vdek gjys ma e Ukrainës, ja. Ja ka fusynin keq fare. Në buza. Dhe më buza, ma. Dhe më buza. Jo. Qa të dhe? Ka qa. Shqishe. E hanë sot, po, po, po. Qa ki bo tjetër përveç buzve? Tu. Njajt e kena bona. Si është fryrje, është kjo do më thonë. Ha? Kur kemi dalë nga këtu është një pompa, të dhe ja, marim të pompa. E sa rrinë këto? 6 muaj. Oh. O, bo mija, pas ka vilet, pa, 6 muaj. Si e kjo është produkt që shkrinjët vetë. Së ma mërë me një që rëndin 6 muaj. Po mi 3 muaj arrin. Në është i se këtë ke ishtë të komplet, po. Nuk hej këtë më bërë. A më është fryet, janë njësë më... 3 muaj arrin. Pas të e dozë do të bërë shprapë të ndërkeqë. Kjo 3 muaj, a më që ka të sa kjo. Në ndërkeqë, o të shumë bërë. A jo të bikë shumë bërë, bja vashë. Po mi dashti me e bërë prapë, e bërë. Po mërë. Sa kushton? Po dozë do për me e bërë më shokë. 100 euro, sa kushtojnë? Komplet paket, a? Jo, jo. Jo, 185, a 90 është 0.5. Po. 160 është 1 mililitrë. Veç për buzën, për të tjerat është ndryshe. Këto tjerat janë... Se kanë lirë, ola. Për shumë, veç mund është ta 350. Po, veç një njëri, shëto që e kina bona... Po, ne pa themë së është lirë, të ta bosh i herë së është gjë. Shëto që e kina bona, kishë mërinë në është i dejnë 350. Për një person. 7 gocë ajo? 2.000 euro trajtim ato, sponsor, ja? Qa falenderimi keni për të bojë unë Prime? Falenderimi... Dhe ju falenderoj dhe unë, ato. Falenderit milion e zë... A, fryrje. A, hajde. Hajde. Prete, më të me ile. Qysh me, a me me kop? Me kop, da. Do më dohën kujti bjarën, dhe ne. Hajde, po. A, okej. Keme kryodhët e denimin. Forët dhe që të thamë, s'ki qore pa e bërë. Gjuje mirë, luj mirë. Nështë më zba denime pa lidhe. Jo, jo, s'ki qore pa e bërë të denimin. Më zba pa lidhe denimin. Me puthi është, a mu dikant tjetër. Hajë. Edo me shku me puth, pa e vejtë kërkën. Dhe që kërën e puth. Ku të quhet, ku po të dha. Hajë. A në që shma gjumë keqë, sa mirë për të gjumë. Pa e bërë për rëtullim, jo me gjujtje mërë. Ha? E ti për nga këpër nga për bëmë qështë? Këpër ma bëmë në rëtullim, mi thuj gjisht ato në. Për që është të bjesh kur në tokë? Jo është! Dha, ma të mo! Dha! Upe! Upe, që është upe! Dënimin e mirë, së sa në... Ok, shko pas e keni në faqë. Jo. A, dënimet, e të sa, për lynë në. Po së më posë, e më së më dosë. Shumë dhe! Len, len! A moj më kry? Një dhe len? Jo. Po. Jo. Po. Po pasha zodin jo. Se jo. Po s'dumi. Se? S'kam qef. S'po ki qef. Po s'kam qef, më dha me po dhe një. Po dhe një mërë? A pyte, jo. A mo s'dojt me dvejt, dhe një mërë dhe një. Jo, nuk e po dhët. Pse se ban? Po s'kam dëshirëmi, nuk e ndjej. Nuk im tu pu, s'kina me ndjej. Jo, jo, nuk e du. Po, po. Po vetëm ideja... Ani veç pak, veç pak, veç pak, veç pak, 2 minut, 2 minut, vetëm ideja që ta kanë dhënë ty këtë dënim, se du. Po a dhënë dënimin që ka me bon, s'ko qore pa e bon. S'du me a dhënë knajsin ati që ta ka dhënë ty këtë dënim. Po dënim është? Po s'ka rëndësi, ta e përde... Okej, mëjna me bukë shto që unë ta një që... Kot me të bëj pyte, unë qa hum ti për e bënë dënim? Jo, jo, kam dënim, qa më të si me tonë, jam gëzu shumë që t'kohën momi, kove për qo. Aja dhe aji, puna ti. Kush? Kje ka, po kjo përdeshja e përdeshja. Jo, po. Së ka me të kristalla si të një. Ja dha, një, po. Me nikin jam të lujtë më shqipë. Jo, s'bot, fjallë, nuk ka shansë, m'bot. M'bot, fare. Dhe një, po që me bo. Nuk ka, thashtë se ta kishtë të dhona Lexit. E me pasje pa Lexit më kështë putë. Jo, me të puth unë, jo. Unë me të puth unë. Jo, fa, thash dhe thesh përqafim, shumë. Po më fashë, më e the, fashën qau. Jo, nuk bëhet fjallë. Ani përqafim, po. Ta shi që më tha nuk ka shanse. Po lene, mësë s'du me apërë Niku. Mos më merë për keq fare. Po lene, që do të ti, dhe...
Lutna. Si sa të lutna mi po hitë se nuk ka shantë të mbo. Se kanë me bërë kanë të pas tamë një. Lutna. Ja, nuk e bojë. Për zotin nuk e bojë. Zuna be zotin të shumë. Lutna. Nuk e bojë më burë. Lutna. Nuk du me se ka po Kastile se shindë. Po ju Kastile se e dërën me dënime. Ta pa ditë, për zotin e më bojë. Qa mund ti pas bojë dënimin asë gjë. Po Kastile, i qatë pa e lakta. Edhe kjo deshën të dikur. Nuk e bojë. Nuk e bojë se kam kuj me Nikon. Jo, ik. Zuna be zotin të shindë. Mos më bojë të shindë. Dalë kundra besë, unë të nuk ka shanse. Por shanse jem të vogël. O nona ime Martu, tash s'ke. S'ka kuptoj. Bojë dënimi nuk e bojë. Unë kam vetëm dënimin. Vetëm s'jap krenësin fare. Me knatësia, ai s'ka më ndjek knatësi, unë ndjek knatësi. Nuk dumi. Kaq. Për një me. Për dy me. Ale atë komi për qove, pro. Për dy me. Ale ta puti dore, jo, gjishtin. Jo. Koma, po. Sunin. Ju, dë, ton. Po, pufa. Po. Çka kje pra, pse se bone kjo? Jo, se kjo është të tjepë. Unë nona zemi apo dhe dorën. Po më regull pa të shilene. Apo më jep me të kopër qofi, apo të kopi? Po nuk du më vla, falem dhe, nuk më për keq fare. Me që o dënim nuk du. E me kohë kështu qef, me orë me të kopër qofi, më prena ndë më kohë. Jo. Po, së kjerë. Jo, më së më zhjeme qef. Po me të kohë mëjnë. Po jo, më vla, nuk du. Se e së prena ndë, që ka shlidhje në ngorë. Po s'kam qef. S'po do ndo më bëmë. Refuzohet. S'ka që me bëmë, më e vla me zërë se ka të e.